Do të bashkëbisedojnë në vim me Zotin Gazmend Kaplani, studiues në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, drejtori i Katedrës së Studimeve Shqiptare në Universitetin DePaul, Chicago. Zoti Kaplanit, përshëndes, faleminderit shumë. Mirëmbrëma, mirë dita që këtu, mirëmbrëma. E gjithë bota, jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndoqën me ethe, me vëmendje, një debat shumë pritur, i cili në fakt zakonisht është zhvilluar në shtator, apo jo? Ndërko, jo vetëm për modalitetet e këti debati, por edhe për datën është përcaktuar në fund të qershorit. Çfarë kuptua në gjykimin tënd, Zoti Kaplani, Amerikanët në basë këti debati? Si që thatë edhe në reportajin shumë të mirë që kishtë përgatitur për debatin, ky është një debat që ndoq me shumë vëmendje në Amerikë dhe në botë, sepse Amerika dhe bota e gjenden në një periudh, do thosha, sfidash dhe ndryshimesh kataklizmike, ndryshime teknologjike, ekonomike, demografike, geopolitike. Në Europë kemi sulmin e Rusisë kundër Ukrainës, i cili në fakt është një sulm kundër perëndimit, është një luftë e shpallur kundër perëndimit. Dhe prandaj debati u ndoq, gjitha debatet prezidenciale në Amerikë ndiqen me shumë vëmendje, që kur ka filluar tradita e debateve, debati i parë kam përshtypjen nga qenë ai midis Kennedy-t edhe presidentit Nixon në vitin 1960. Mendoj që atëhere Kennedy ishte 43 vjeç dhe Nixon ishte 47 vjeç. Kurse këtë radhë kemi dy kandidatët cilët janë të moshuar, janë kandidatët si thua më të vjetër prezidencial, dhe paraqesin dy versione shumë të ndryshme politike, dy mentalitete jashtëzakonisht të ndryshme dhe dy karaktere jashtëzakonisht të ndryshme. Kështu që në fund të debatit, duke parë, sepse është e pamundur që të shprehim se çfarë mendojnë që të gjithë amerikanët, por në një farë mënyre mundohemi të kuptojmë nga reagimet në rrjetet sociale ose edhe sondazhet gjithashtu, dhe sondazhet gjithashtu, nëse mund ta përmbledhim debatin, mund të themi që askush nuk fitoi. Dhe shumë prej pyetjeve, cilat në fakt pasqyronin atë që thash, gjendjen e jashtëzakonshme në cilën ndodhet bota sot, edhe Amerika, nga ekonomia tek lufta në tek sulmi i Rusis ndaj Ukrainës, tek problemet kulturore si që është abortit, tek problemi i papunësisë e tjera e tjera. Të dy kandidatët do të thosha që nuk arritën t'i knaqnin, ndoshta Trumpi e knaqi më shumë audiencën e vetë, sepse si, ka ndjekës më fanatik. Showman mund tjetë, por që të dy kandidatët nuk dalohen për oratorinë e tyre. Biden nuk ka qenë ndonjëherë ndonjëherë orator shumë i madh. Është një njeri cili nuk ka pasur ndonjë kompleks që të thotë se ka vuajtur për shembull nga përshqiptimi, ka pasur probleme me artikulimin. Po. I vogël, edhe është mund të ta tejkaloj. Është një president i cili sipas mendimit tim është një president shumë i mirë me gjithë dështimet, të gjithë presidentët, qoftë presidentët cilët lavdërohen shumë në Amerikë nga Roosevelti te Eisenhower, qoftë edhe Lincoln, i kanë pasur edhe ata mangësitë e tyre, por Bideni duhet thënë se e mori Amerikën në pragun e një krize të rëndë për arsye edhe të pandemisë, jo vetëm ekonomike, por edhe institucionale. Pas sulmit 6 janar kundër Kapitolit, kundër institucioneve qeverisë amerikane, por dje duhet mund të them se nuk arriti që të mbroj politikat e tij.
Nga ana tjetër, Trumpi është i njëjti version si në 2015-ën, ashtu si në 2016-ën, edhe në 2024-ën, duke përsëritur të njëjtat gjëra, të cilat shpesh, jo shpesh, po po thuaj se shumica dërmuese të tyre nuk janë të vërteta. Qartë. Zoti Kaplani, përse amerikanët, përse politika atje kandidoi dy kandidatë të tillë? Donald Trump me procese gjyqësore, i akuzuar se ka frymzuar edhe ka ndikuar në atë që ndodhi në Capitol Hill, nga ana tjetër Joe Biden i kritikuar i parë me skepticizëm për shkak të moshës, për pamundësinë fizike shpeshherë. Përse duhet të ishin këta dy kandidatë? Nuk mund të kishim emra të tjerë? Dhe ashtu siç thash në fillim, debati, si thua, debati i parë që mbahet mend në politikën amerikane, se debati, debatet prezidenciale në Amerikë kanë edhe një lloj tipari teatral, performanse. Mm-hmm. Nuk janë shumë për sa i përket thelbit politikave, se sa janë për mënyrën se si shprehen kandidatët. Dhe debati i parë që mbahet mend prezidencial ka qenë midis Kennedy dhe Nixonit, moshat e tyre ishin të reja. Nga disa gjysma e kandidatëve aktual. Është e vërteta është që duke lexuar edhe mediat sot, disa bëjnë fjalë për një si thua, për një krizë të kulturës politike në Amerikë. Interesante. Nuk është hera. Nuk është hera e parë. Amerika është lideri i botës perëndimore, është një shoqëri dhe një vend me një dinamizëm të jashtëzakonshëm. Mm-hmm. Nuk është fare vërtet sipas meje që Amerika është një vend i cili ka marrë korrupin, si që të është Trump e dje. Por, nga ana tjetër, Amerika është edhe një vend që ka njohur shumë krizat të tila dhe ka pasur aftësin që të dali më e fort nga krizat. Dhe shojmë nëse kjo është e mundur. Përse këta dy kandidat? Tani, shkaqet mund t'jenë të ndryshme dhe se cili ka interpretimet e ti, por si pas meje, po? Kandidati, njëri nga kandidatët, Trumpi, sepse kam përshtypjen që partia republikane është radikalizua, edhe është mbizotëruar nga rryma radikale cilën e shprehte dikur në vitin 2008, për shembull Sarah Palin, ajo që ato që i thoshin partia e çajit, Tea Party, dhe kjo radikalizim duket qartë. Dhe nga ana tjetër, Joe Bideni është një kandidat i cili arriti që të mundi Trumpin në 2020-ën, dhe besoj se është një kandidat i cili mbledh më shumë konsensus rreth vetes në Partinë Demokratike. Qartë. Por mendimi im është që shumë amerikanë, sidomos të brezit të ri ose të mes moshave, nuk ndjehen mirë duke parë dy kandidatë të moshuar, të cilët duket se nuk kanë atë vizionin e duhur për momentin e jashtëzakonshëm që jetojmë. Prandaj edhe sot që ndodhet Amerika apo edhe bota me sfidat e saj. Po edhe shumë media sot për shembull përmendin faktin që ky është një moment i jashtëzakonshëm ku leadershipi i Amerikës në botë kërkohet më shumë se kurdoherë tjetër, duke krahasuar momentin e tanishëm me momentet e krizave, ndoshta momenti i krizës më të madhe pas luftës së ftohtë. Dhe sidomos komentator liberal mendojnë se Bideni është një president shumë i mirë, ka qenë një president shumë i mirë, parësisht disa dështimeve që mund të ketë pasur, por duhet pasur parasysh gjithë 4 vjeçari, ka qenë një president shumë i mirë, por duhet të ishte
ndoshta duhet të kishte hapur rrugë pas 2 vjetëve, pas zgjedhjeve 2 vjetëve që bëjnë gjithmonë për Kongres dhe Senat, duhet të kishte hapur një kandidati. Po. E më qenë se jemi këtu. Madje. Po. Mm-hmm. Po, përfundojeni. Madje. Po. Madje disa të paktën komentatorë që kanë qenë edhe për krahës të Bidenit, thonë se në konventën e demokratëve, këtu në Chicago, në 19 gusht, ndoshta Bidenit duhet bëj një veprim, si të thua, të guximshëm politik. Aty duhet dilja. Duke, a ka gjaza? Po, a ka gjaza që stafi i ti, stafi i demokratëve të ketë një asnë në mëngë edhe ta nxjerr pikrisht tani, ëh, se duket se gjithçka u vulos me debatin e ditës së djeshme. Flasin edhe të paktën sondazhet, gati raporti 70-30 dhe nëse do të ndodhë kështu, pra nëse do të kemi një kandidim të paktën në memorien time për herë të parë, a ka gjasa që të fitoj, duke marrë parasysh se pjesa më e madhe e fushatës tashmë është e zauruar, jemi shumë pranë zgjedhjeve prezidenciale. Pra, si e shikon gjithën këtë? A mundet të ndodhë diçka e tillë? Është, tani, sondazhet që ju thoni janë sondazhe televizive dhe është shumë e vështirë si që keni parë edhe në vendet të tjera që të matet me njëherë reagimi i opinionit publik. Do shohim se si votuesit do reagojnë. Asnjë gjë nuk është dhënë, edhe e mbyllur, që Bideni pas këtij debati ka marrë fund dhe Trumpi do fitojë, por padyshim që pas këtij debati pozitat e Bidenit janë dobësuar. Nuk janë sa më parë dhe të Trumpit mund të jenë forcuar. Por për sa i përket zëvendësimit Bidenit është shumë e vështirë në këtë moment, sepse ju e dini që ka demokracia e brendshme e partive në Amerikë, e sistemit bipolar, si thua, kërkon që kandidatët të zgjidhen me votime nga pjesëtarët ose nga simpatizantët e partive. Kështu që nuk e di nëse ekziston apo çfarë formule mund gjendë dhe nuk e di nëse Bideni do pranoj që të jap dorëheqjen. Por është një bisedë e cila është hapur për herë të parë, për shembull, ka ndodhur që të hap New York Times edhe të lexoj komente 6-7 komente të komentatorëve shumë të njohur, disa prej tyre përkrahas të Bidenit, të cilët thonë që Bideni është një president i suksesshëm, por është momenti që t'ja lëri stafetën dikujt tjetër. Po, zoti Kaplani, lutem, çfarë mund të themi për shtresat e shoqërisë, cilat mbështesin kë? Për cilat shtresa? Pra, kush mbështet Trump dhe kush mbështet Joe Biden? Tani, nga statistikat që lexojmë të paktën, duke pas parasysh edhe zgjedhjet e kaluara, duke i qartë që Biden i kishte një avantazh shumë të madh tek moshat e reja, tek ato që i themi pakicat demografike, pra tek afroamerikanët, tek hispanikët, tek latinët, aziatikët e tjera e tjera. Gjithashtu, edhe deri diku tek moshuarit, te mosha e tretë, si themi. Sondazhet tashmë janë luhaten, nuk është e lehtë që të stabilizojnë. Deri në momentin e votimit besoj se do ketë shumë debate, por një prirje që ekziston është që një pjesë e brezit të ri nuk e përkra Bidenin aq sa e përkrate më parë, gjithashtu një pjesë e pakicave demografike, por surpriza është që
shumica, sidomos e moshës së tretë, e cila do më shumë stabilitet, përkra Bidenin, paktën në sondazhet që janë paraqitur tani. Tani nga ana ideologjike, kush përkra kë, ju e dini, në Amerikë ekzistojnë dy parti, të cilat kanë votues të vazhdueshëm, janë votues si thuash tradicional. Po, por është edhe një elektorat gri, i lartë në numër, apo jo? Edhe ndërpresor. Ajo që bëhet fjalë shpesh në Amerikë, thuhet për tash të quajturit të pavendosurit. Se që tani elektoral gri nuk do të thosha se nuk është gri, por është një, janë zgjedhës të cilët disa i quajnë të pavarur, pra zgjedhës të cilët nuk një simpati caktuar partijake, edhe disa i quajnë të pavendosur, sepse janë zgjedhës të cilët mund të ndryshojnë mendimin e tyre në minutën e fundit, kur shkojnë... Do shda edhe nga një debat, i dil. Pa dushim, pa dushim. Ndikohen njerëz zakonisht edhe nga debatet tila. Në që shumica e të pavendosurve në këtë moment janë ende të pavendosur, do shohim tani sondazhet pas këti debat, nëse janë ndikuar dhe në çfarë janë ndikuar. E në fakt, sondazhet sa më shumë afrohet dita e votimit, aq më shumë e kanë trendin drejt të vërtetës, apo jo? Gjithmonë më shumë janë më aktiv qytetarët kundrejt pretendent dhe për president. Të lutem, doja t'ju pyesja edhe diçka në lidhje me proceset gjyqësore ndaj Donald Trump. A ndihet një lloj ankthi, një lloj sikleti nga ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Në mos gaboj, në datë 11 korrik do të ketë edhe një proces tjetër shumë të rëndësishëm. Pra, a ndihet një lloj sforco apo Donald Trump duket se e ndjen se asgjë nuk do të ndodhi nga këto procese gjyqësore? Nuk e di, duhet pyesni vetë Trumpin për këtë, se çfarë ndjen, por Trumpi është një politikan... E kam fjallën komportimin publik, në mënyrën se si drejtohet qytetarëve, diçka mund të kuptohet në mendja. Trumpi ka një narrativ shumë të thjeshtë që unë jam viktime gjithçka e që nuk më pëlqen, ka zgjedhje deri tek gjyqet, të gjithë janë kundër meje, ka një narrativ komploti edhe viktimizimi dhe heroizmi, si që janë shumë politikan radikal edhe fanatik dhe populist. Nuk është i vetmi, por në Amerikë është, në fakt është pothuajse një rast unik, dhe gjëja më e rëndësishme besoj për sa i përket ndjekjeve penale, ka të bëj me vendimin e gjykatës kushtetuese të Amerikës, nëse i garanton presidentin Trump, sepse i ka kërkuar imunitet absolut për aktet e tij, cilët ishin akte që u munduan të manipulonin zgjedhjet, përveç se shkaktuan një krizë shumë të madhe institucionale që vazhdon në Amerikë, po u munduan që të manipulonte zgjedhjet, ekzistojnë regjistrime. Dhe Trumpi ka kërkuar që ti njihet e drejta si president që të bëj çfarë të doj. Kjo do të thotë imunitet. Dhe me qënë se jetojmë në një shoqëri të polarizuar, e vërteta është që shoqëria amerikane, pak nga ana politike, është e polarizuar në këtë moment, edhe gjykata konstituese pak a shumë është e polarizuar, do shohim se cili do jetë vendimi gjykatës kushtetuese. Nëse gjykata kushtetuese merë vendimin që presidentit i garantohet imunitet absolut për çdo gjë që bën, kjo do ketë pasoja cilët do përcaktojnë kulturën politike dhe institucionale në Amerikë për dekada të tëra. Vendimet e gjykatës kushtetuese këtu janë vendimet cilët përcaktojnë të ardhmen institucionale të vendit për dekada, jo thjesht për vite. E kuptoj. Zoj Kaplani, edhe diçka të fundit. Në këtë debat të rëndësishëm në mos gaboj rreth 90 minuta, a u fol për temat të rëndësishme globale, si për shembull lufta në Ukrainë, marrëdhënia me Rusinë, sanksionet ndaj saj,
A foli ndonjëri prej kandidatëve në lidhje me këtë, cilat ishin argumentat e tyre? Po besoj se pyetjet, si thash, pasqyronin gjendjen e jashtëzakonshme që gjendet Amerika dhe bota. Dhe padyshim kishte pyetjet i u bën drejt për drejt edhe Trumpit edhe Bidenit për luftën në Rusi, për problemin e marrëdhënieve me Kinën. Sipas mendimit tim, sepse interpretimet mund të ndryshojnë, Trumpi ju shmang pyetjeve, nuk dha ndonjë përgjigje, kurse Bideni besoi se nuk mundi të artikulohi një narrativ të cilën ai e ka mbrojtur gjithmonë. Ajo që mua më shqetësoi, të them të drejtën, edhe si qytetar amerikan, është që të shoh një nga kandidatët për president, i cili është Trumpi, i cili kur u pyet nëse zotohet që do njohi rezultatet e zgjedhjeve, sepse nuk i njohë herën e parë, në zgjedhjet e mëparshme, nuk dha përgjigje, nuk u zotua që do t'i njohë zgjedhjet, dhe kjo është hera e parë që ndos në historinë politike të Amerikës, dhe është me të vërtet për mua të paktën është shokuese. Zoti Kaplani, faleminderit shumë. Faleminderit juve për ftesën.